Hey. Ramosaj na paraqitet për zhvillimet e ditëve të fundit në edukacion. Edhe pse teatorët e ditët e djeshme, intensiteti i luftimeve ishte më i ulët në krahasim me ditët e mëparshme, sërish në orët e mbrëmjes sportet serbe i sulmuar pozicionet e Uçk-Së në kishte epur me në dashinot. Por hasën e rezistencë të fuqishme të njësive të Uçk-Së të cilat të zbrastën me sukses. Mbrëm gjatë një aksionit të kryer në mes të fshatrave lumbar të dashinot, njësitë e tokës së parë të kompanisë së tretë të
radhët e Uçk-Së nuk ka humbje në njerëz, ndërsa në radhët e Armikut janë vrarë 3 policë dhe në fshatin Lëmbarët është shkatëruar një autogrill e policisë serbe. Të ndëruar të pranishëm, i ndëruar kryetari i komunës Zotri Bashkim Ramosaj, familje e çmuar Ramosaj, i ndëruar general i ushtrive shqiptare kudosi lanë, i ndëruar general Daud Haradinaj, të ndëruar deputet, general ushtrish, shoqata dhe organizatat e nivelit qendror dhe nivelit lokal, të ndëruar familjet e dëshmorëve, martirëve, veteranë invalid të Uçk-Së, qytetarë nga të gjitha viset shqiptare, kryetarë komunash, të ndëruar përfaqësues të institucioneve shtetërore, të ndëruar përfaqësues të klerit fetar, policia e Kosovës, e ndëruar dhe respektuar familje Gëzim Qopës nga Shqipëria, e cila strehoi familjen e Fitnetes gjatë kohës së luftës, dhe ju të pranishëm në këtë komemoracion. Sot po ndahemi nga eprorja e Uçk-Së, aktivistja e hershme, gazetarja, publicistja, reporterja luftës, luftetarja lirisë, faktëshkruesja e një arkivi të tërë për Kosovën, Fitnete, Maxhun Ramosaj nga Carabregu, e cila të rjetën qëndroi e palëkundur në idenë shqiptare dhe e palodhshme në veprimet për lirinë e atë, por sëmundja goditi rënd dhe ndau nga ne të premten me 5 prill 2019. Fitnetja me jetën, punën dhe veprën e saj, raditet në mesin e femrave shqiptare, që kanë dhënë një kontribut të jashtëzakonshëm për shlirimin e vendit, për emancipimin shpirtëror të shqiptarëve të gjitha kohrat, për studimin shkencën në zbardhjen e krimeve dhe gjenocidit çrregullor serb mbi shqiptarët dhe tema të shumta që ka trajtuar gjatë të rjetës së saj të shkurtër por të dinjitetshme. Duke qenë një atletare tashmë e dëshmuar, Fitneti do të kyqet në radhët e Uçk-Së edhe si një heroinë e vërtet, do të përballet me flakët e luftës së lavdishme deri në shlirimin e vendit. Edhe pas luftës, deri në frymën e fundit, Fitnetja do të tregohet si luftetare e vërtet, e mbrojtës së vlerave të luftës dhe intelektuale që la gjurmë të pashlyera në botimet e saj. Është ndër personalitetet e ralla që i flen fjala me pushk e pen për atë. Një femër unike dhe e rallë në historinë shqiptare, heroinë e vërtet. Emri Fitnetes do t'je gjithmonë në historinë dhe kujtesën e luftës çlirimtare. Ishte e qetë, fjalë pak e matur. Dinte të vlerësonte njerëzit dhe t'u njihte vlerat. Qetësia shpirtërore e saj dhe urtia si vërtyt i një shqiptarie të vërtet, fjalë pak e me vepra të mëdha në luftën e Uçk-Së, e bënin atë të dallojë në rrethin shoqëror, e me të drejtë e quanin Zëri i Uçk-Së, Zëri i lirisë. Ajo për jetë mot do të kujtohet në mesin e femrave më të njohura të historisë sonë, më të re. Andaj të ndëruar të pranishëm, me lejoni që me një minutë heshtje të ndërojmë kujtimin për jetën, veprën dhe trimërinë e Fitnete Maxhun Ramosaj. I qofti lejtë dheu i Kosovës. Lavdi. Në emër të institucionit komunal, ftoj që të marrë fjalën kryetarin e komunës Zotri Bashkim Ramosaj. Të ndëruar pjesëmarrës të kësaj ceremonie komemorative kushtuar luftëtarës së lirisë Fitnete Ramosaj. Të ndëruar familjarë të dëshmorëve, invalid dhe veteranë të ushtrisë çlirimtare. Të ndëruar përfaqësues të institucioneve shtetërore, deputet të ndëruar, kryetar Ismail Latifi,
Gjeneral Deotardinaj, pranoj ngushëllimet e mia për bashkëftarin tuaj, Gjeneral Nazmi Ibrahimaj, në ka ndërruar me prezencën e vet Gjenerali i Ushtrisë Shqiptare Kudisilame. Të nderuar motra dhe vëllezër, me lejonin që në emrin tim dhe tuaj të shpreh ngushëllimet më të thella familjes dhe gjithë bashkëftarëve të Fitnetit. Me lejoni ta veçoj Faton Mehmetaj në shprehjen e ngushëllimeve si bashkëpunëtorin e bashkëftarin më të afërt të Fitnetes. Me lejoni ta falenderoj në njëri të jetë të veçantë për organizimin e sotëm, General Abdul Mushkolla, Turit Nëra, shumë falenderit. Të nderuar të pranishëm. Fitnete Ramosaj, ikona e luftës në Dukagjin, ka lindur në vitin 1972 në Deçan. Shkollën fillore dhe atë të mesme i krem në Deçan. Shkollën e lartë pedagogjike në Gjakov, Fakultetin e Studimet pas universitare në Prishtinë, ka magjistruar në shkencat e sigurisë. Një jetë në shërbim të lirisë të avdheut, aktiviste e hershme, gazetare, publiciste, reportere e luftës, luftëtare e lirisë që tërë jetën ja kushtoi çështjes kombëtare. Ishte një arhiv në vete e Kosovës dhe Ushtrisë Shqiptare të Kosovës, që nga vitin 1989 ishte pjesëtare aktive e lëvizjeve ilegale dhe asaj gjithëpopullore në Kosovë. Pjesëtare e celulave të para të Ushtrisë Shqiptare të Kosovës. Fitnetja ka qenë pjesëmarrëse aktive në luftën shqiptare, si pjesëtare e Ushtrisë Shqiptare të Kosovës, ajo ndroi jetë e re, por e bërë një histori të tërë për Kosovën. Gjatë luftës në Kosovë, Vështirash ka kryer detyrën e zëdhënësës së Uçk-Së për zonën operative të Dukagjinit, njëkohësisht ka raportuar edhe për mediat e luftës, Agjencinë Shtetërore të Lajmeve të Kosovës, Kosova Press, dhe Radion Kosova Lirë, Radio Televisionin Shqiptar e tjera. Gjatë vitit 1999 ka bashkëpunuar me Agjencinë Ndërkombëtare të Lajmeve Zëri Amerikës, Deutsche Welle, BBC dhe me shtypin shqiptar të kohës në Kosovë, Shqipëri e diasporë. Ka qenë pjesë e trupave mbrojtëse të Kosovës deri në vitin 2002, me gradën e koloneles. Nga viti 2013 deri në gusht të vitit 2018 ka punuar në Institutin për Hulumtimin e Krimeve të Luftës në Prishtinë. Është antare e Lidhjes së Shkrimtarëve të Kosovës, autore dhe bashkëautore e mbi 15 librave, dhjetra studime e qindra shkrime të ndryshme përmes të cilave Fitnetja ishte dhe mbeti penda e historisë sonë kombëtare, zëri ndërgjegjes së popullit tonë gjatë luftës së Uçk-Së dhe pas saj. Ajo organizoi shumë konferenca në nivel vendor, ndërkombëtar, përmes të cilave u promovuan vlerat e Kosovës dhe të popullit shqiptar. Realizoi disa ekspozita për luftën e Kosovës, ndër të cilat veçohet ekspozita Terrori dhe gjenocidi i Serbisë në Kosovë në 1998-1999, e cila u hap në Prishtinë në vitin 2015, në Tiranë e në Korçë në vitin 2016. Fitnetja ishte themeluese e disa gazetave, por edhe redaktore në 10 libra punime shkencore. Ajo ka qenë dhe mbetet denoncuesja më e zëshme e gjenocidit që kryen forcat serbe në Kosovë. Po të them lëm të mirë, por kur nuk do ta pranoj vdekjen tënde, sepse veprat e tua enciklopedike të bëjnë të pavdekshme. Kur nuk u ndale, askur nuk u lodhe duke punuar për Kosovën, deri në frymën e fundit. Kështu fjalë pak e punë bërë shumë. Një jetë me vepra madhore, në ballë të gjitha ngjarjeve dhe aktiviteteve të kohës. Pusho i qetë zëri i lirisë, zëri i shpresës, zëri i dashurisë për atë. Zëri yt u bë simbol i bashkimit, u bë thirrje për qindra luftarë që jam mësyn Kosovës me bërë vdekjen si me le. Ai zë do të jetë i përjetshëm kudo. Ti përjetësove më së miri kujtimet për rënd, dëshmorë të Kosovës. E sot po i bashkosh atyre në përjetësi. Fitnetja i meriton titujt dhe epitetet më të larta të kombit shqiptar. Ajo gjithmonë e jetë do të kujtohet për vlerat që kishte dhe kontributin që dha për të mirën e atë. Një fjalë e Fitnetes e thënë publikisht, pasi se mundja kishte pllakosur, do të mbahet gjallë në memorinë tonë. Citoj:
unë e kam marrë lakmi vdekjes së vëllezërve betyqi në luftë, sepse kanë pasur një shtetë të fortë si Amerika që është kujdesur për ta. Jam e gëzuar që edhe shteti ynë po e mrin këtë nivel. Pas sëmundjes sime, jam krenu Qeveria e Kosovës, kryeministri Haradinaj më ka përkrahë që ta kaloj këtë sëmundje. Sot, pos në cilësinë e kryetarit të komunës, jam këtu para jush edhe në cilësinë e familjarit. Me që rast, në emër të familjes së Fitnete Magjon Ramosajt, në emër të fshatit të krejt bashkëluftarëve, i falenderojmë dhe jemi mirënjohës përjetësisht doktoreshës Mejreme Maluku, doktorit Lirim Qoci, mjekëve dhe motrave dhe personelit të Spitalit Amerikan Prishtinë, fizioterapeutit Gazmen Regjaj, i cili trajtoi Fitneten si motrën e vetë. Pastaj, Qeverinë e Kosovës dhe kryeministrin Haradinaj, miqt dhe bashkëluftarët të Fitnetit, të cilët ju gjetën kur do herë pranë dhe bën gjithçka që është e mundur për të shuar dhe me kembur shëndetin e saj. Të gjithë ju që keni ardhur me ndërru kujtimin për Fitnetin, me ndërru familjen tonë, ja u ktheshin përgëzime. Përjetësisht ndihem krenar dhe do ndihemi me veprën tënde. Lavdi e përjashme të Fitnetit, lavdi gjithë dëshmuar të kombit. Në emër të bashkëluftëtarëve shumë vjeçar, ftoj që të marrë fjalën Zotrin Selilajqi. I nderuar i Basamagjon, i nderuar nën Mushe, të nderuar familjar të Ramosaj, të nderuar bashkëluftëtar, të nderuar familjar të dëshmorëve dhe invalid, të nderuar Gjeneral Kudusilame dhe Gjeneral Dr. Haradini, i nderuar kryetari i komunës, të nderuar deputetë dhe zënarë të tjerë, të nderuar të gjithë ju që pranishëm në këtë komemoracion. Jemi këtu sot për të dhënë lemturimin e fundit Fitnete Ramosaj. Njerëz dhe reprorë dhe luftëtarët më të ndenjë të ushtrisë ligjore të Kosovës, veprimtarës të pa kompromis të çështjes kombëtare që nga vitet e hershme të rinisë e deri në momentin e fundit të jetës së saj. Nga të gjithë personalitetet që kam njohur në luftë, Fitnete është ndër personalitetet më të kompletuara. Ajo mori pjesë në përgatitjen e luftës, në belen e luftës dhe në mbrojtjen e saj me krenari. Nga kjo fojtore, ajo skaliti me fjalët e saj luftën e ushtrisë ligjore të Kosovës, heroizmin e dëshmorëve, dhe i dha epitet epopejës së lavdishme të 24 marsit dhe të gjitha fitoreve të në betejat e tjera në zonën operative të Dogaxhinit. Me punën e saj u bë institut në vete, në prezentimin jo vetëm të heroizmit të luftës, por edhe në dokumentimin e fakteve për krimet që bën pushtuesin ndaj popullatës civile. Zëri dhe qëndrimi i saj u bën sinonim i prezantimit të luftimit të çdo ditëshme në Dogaxhin, ku shpesh herë u gjet krah për krah me komandantin e zonës Ramosaj Haradinaj në betejat vendimtare kundër forcave të armikut. Rendin dëshmorëve dhe dhënien për ta e kthente në forcë dhe në motiv për betejat e reja. Raportimin nga vijat e frontit i kishte të veçanta. Ajo ishte reportere luftetare, historiane dhe intelektuale, që heroizmin dëshmorëve e preku me duart e veta. Prandaj, gjakun e dëshmorëve e shndroi në ngjyrë të penës së saj. Ende e kam të kujtim takimin e saj të fundit, ku ajo përballë me betejë fundit në të jetës së vet. Sot e kam vështirë ti numëroj të gjitha që bere dhe se ndjeve për lirin e Kosovës, ti e nderuara luftetare Fitnete Ramosaj. Ishte ndër femrat e para në celullat e hershme të UÇK-s, ishte krah për krah me gratë dhe burrat më të devotshëm të ardheut.
do ta kemi vështirë ta plotësojmë boshllakun cilaja. Por e respektuara Fitnete, ti burrnesha e Dukaxhinit, heroine e Uçk-Së, ti heroine e fjalës së lirë, ti gëzimtare e së vërtetës, shumë e nderuar amike, e dashur për miqët dhe pa kompromis për armiqët, prehun qetë pranë herojve në Glozan, bashkëtarëve të tu, nami të cilëve ishte nami ytë. Emri ytë pasuron dinjitetin fondin e artë e vlerave tona kombëtare. I lehtë të qoftë dhe i Kosovës së lirë, lavdi të qoftë. Ftoj që të marrë fjalën generalin e ushtrive shqiptare Kudusi Lame. E nderuar familja Ramosaj, të nderuar pjesëmarrës, janë momente prekse kur vjen një kohë që jemi detyruar të ndahemi nga më të dashurit tanë, por më prekse bëhen ato kur jemi detyruar të ndahemi nga ata që gjithë jetën e tyre ja kushtuan popullit atë dhëut e çështjes kombëtare. E tillë ishte edhe Fitnete Ramosaj, për cilës ndahemi sot me dhënje. Por kjo dhënje për familjen, për shoqet e shokët e veprimtarisat vetare e të luftës, duhet të kthehet me forcë të pathyeshme sepse me gjithë vuajtjet, veprimtarinë, përpjekjet, sakrificat, luftën dhe mundin e gjakun e derdhur, në këtë moment të mbylljes jetësore të Fitnete Ramosaj, ne kemi të drejtën të deklarojmë se ja ka vlejt jeta dhe vepra e saj. Se të gjithë sakrificat e familjes Ramosaj dhe të gjithë familjeve të Kosovës nuk kanë shkuar kot. Fitnete Ramosaj, një vajzë, një luftëtare, një veprimtare, një krijuese, që në rrugën e të drejtës së kombit dhe të atdheut të saj ka ditur të përdor fjalën, pushkën dhe pendët. Ka ditur të jetë trimresh në çdo hap që ka hedhur, si dje në luftë, ashtu edhe në ndërtimin e paqes, duke mos u lëkundur në të vërtetat e jetës dhe sakrificave të kombit shqiptar. Jeta e Fitnetes është një jetë e shkurtër fizike, por një jetë e mbushur plot me vepra adetare. Prej rinjës së hershme ajo do të jetë pjesëtare aktive e lëvizjes ilegale për shtirimin e trojeve shqiptare të pushtuara nga Jugosllavia. Do të jetë luftëtare pa të rëmbur në frontin e luftës së ushtrisë shërimtare të Kosovës, duke mos u shkputur për asnjë moment nga fronti i luftës, duke u bërë modeli i luftëtares atletare që lufton duke dhënë shembullin trimëror për të gjithë luftëtarët dhe duke i dhënë frymëmarrje kësaj lufte nëpërmjet deklaratave të vijueshme mediatike nga vijat e frontit. Fitnetja do të investojë çdo ditë të jetës së saj për të pasuruar më tej portretin e femrës shqiptare. Ajo u tregua e zonja dhe qëndrestare, duke mbajtur në vazhdimsi lart flamurin e vijimësisë. U tregua trime, duke u qenë paraqitur si një heroine shquar që me veprën e saj në luftën për shtërinë te i kaloi kufit gjinor. Duke treguar kështu me jetën dhe veprën e saj se femra shqiptare ditë të triumfojë dhe të arrijë suksese në çdo fushë të jetës, ashtu siç ka arritur gjatë historisë, me shembuj që na kalon me figurat e mëdha kombëtare shqiptare. Me jetën e saj, kjo vajzë tregoi se bija, motra, shoqja, nëna shqiptare është e fuqishme dhe mund të tërheqë kamzën e pushkës për të përmbysur çdo armik e pushtues.
ditë jetë intelektuale, humane, e vendosur, e pathyeshme dhe fitimtare. Roli dhe kontributi i Fitnetes në këto 30 vitet e aktivitetit kombëtar për liri e atdheut është shumë i rëndësishëm, për të cilin ka se çka të shkruhet dhe të flitet. Prandaj ajo zë një vend të rëndësishëm në historinë e Kosovës, sepse me dinjitet e fisnikrit lartë u tregua e zonja për të marshuar krenare së bashku me burrat, djemtë, vëllezërit dhe prindërit e këtyre trevave për të arritur lirinë. Zgjodhi me vetdije rrugën e vështirë por të lavdishme të luftës e sakrificave për hatër të atdheut të kombit, duke patur bindjen se me gjithë sfidat kjo rrugë duhet vazhduar, duke vendosur mbi gjithçka të vërtetë. Jeta e Fitnetes nuk është një përjashtim. Ajo vjen si një jetë e zakonshme për faktin se gjatë historisë falë femrës shqiptare, populli arriti të shpëtojë nga asimilimi, duke ruajtur të njëjtën kohë gjuhën, historinë, traditën, kulturën dhe përkatësinë tonë kombëtare, duke u inkuadruar në rrjedhat që i imponoheshin, sepse sipas rrethanave më të përshtatshme historike. Fitnete kishte edhe shumë synime për të arritur. Kishte akoma shumë punë për të realizuar. Kishte edhe shumë protesta për të bërë. Kishte edhe shumë krime serbe për të zbuluar e për të denoncuar publikisht, siç ka bërë prej 20 vjetësh pas luftës qërimtare. Ajo kishte edhe shumë punë për të pasuruar historinë kombëtare. Ajo vlerësonte çdo punë që bëhej për të sqaruar të vërtetën. Në zbatim të çdo detyre që mori në interes të atdheut, ajo në çdo rast e përçmoi vdekjen duke vënë mbi gjithçka interesat të atdheut të kombit. Veproi e luftoi me guximin e një atdhetare, patrioti e luftarje të madhe të qeshjes kombëtare, pa u ndalur për të arritur të shihte të realizuar detyrën e atdheut. Fitnete në vërtet po e shkput sot nga ne ndërmjeta, por ajo ikën si fitimtare, me veprën dhe jetën e së cilës krenohet populli atdheut i saj. Krenohet kombi mbar e me të drejtë duhet të jetë krenare, të jenë krenar edhe familjarët e të gjithë bashkëveprimtarët e bashkëluftarët e saj. Jeta dhe vepra e Fitnetes janë të pavdekshme. Jeta e saj si jeta do të mbetet një model i përhershëm për të bërë vepra të vlefshme. Unë e nderoj qëndrimin, veprimtarinë dhe luftën e Fitnetes. Duke qenë prezant në këtë ceremoni nderimi, vlerësoj se Fitnetja vërtet fizikisht nuk është sot mes nesh, për të gëzuar e vepruar dhe më tej, por me atë që ka bërë, ajo do të rrugtohej në përbreza, duke u treguar atyre se sa e fortë është vajza shqiptare, e respektuar Fitnete. Ne sot të përcjellim ty një jetë në amshuar, me dhimbje, por me bindje, se po shkon në dheun e Kosovës që i kushtove jetën dhe ku do të ndjesh përjetësisht freskinë e lirisë së saj, zhvillimit e lumturimit të brezave që vijnë. I përjetshëm kujtimi për Fitnete Ramosaj, veprimtare, luftëtare e shquar qeshjes kombëtare dhe qërimit të Kosovës. Lavdi. Ftoj që të marrë fjalën komandantin dhe bashkëluftëtarin e Fitnetes, General Daud Haratina. që më gjunë në limon familjar dëshmorë me general kryetar shoqat dhe kryetar komune, mes shok, bashkëluftar gjithsej një ju këtu prezent. Për me është për shokë që ndërun me follemën bashkëluftarëve di që shumica për juve këni rrugtu gjatë dhe përëntarinë qatë i sëntarë. Në këto drasa këtu, ku hipëm nga sot, unë e kam ndoshta memore në qindra e Fitnete Ramosaj në Akademi për kujtime, ngjarje, ndërime për luftarë, për dëshmorë, e që sot Fitnete bashkohet aty në burra.
nëse flasim për veprimtarinë e Fitnetit, do të më naj me javë këto me të regu sa punën, sa mundin e ka po për këtë vend, por ajo që vlenë mu majtë men, këtë titull të Zëri Uçk-Së, pushtana nuk ishin një largë nëse pakon Fitnete në Ramosaj. Dhe ajo me laps, me zokë, ka rritë që zonin tonë me një edhe në Amerikë, me një edhe në Atoja, me një gjitha ta që për një kohë caktum i kanë pas vesht të shurë. Pra, edhe mas luftës, pas përfundimit luftës. Fitnetja nuk më nalë, ka punu gjatë, qofë me shkrime, qofë me libra, qofë me denoncime, qofë me kundërshtime që boshin pa drejtësin dhe luftarëve, në rastin e tribunaleve të Hagës, në rastin e gjykime të pa drejta që bonin kundër luftarëve në Kosovë, është pothuajse vetë një luftare që me gjithat guxim nuk u nalë kurrë. Në kohët funit depërtoj edhe në shtetet rajonit, ku librat e saj botohen në gjuhë ndryshme të botës, për me e pa se çfarë krimesh ka bo Serbia në rajonin tonë. Tash, sot na jemi bashkë gjithë këtu. Ndjem mirë që i manë i vogël, të në bashku për me ndëru dhe me to lamë të mirë, një qiket tanë që na ka ndëru neve si shosni, sepse nësë me tonë edhe na ka mësu si duhet dhe si ndëruhet ata. Për luftën, patoni nuk e shakë, në 97-ën, një rast shumë të shkort, nuk e marrë shumë kohë. Një ushtar plagosët në një aksion guerril, edhe plagosët në gjujt. Ka qenë shumë vështirë me siguru qoftë dhe një fashë, se dhe ma diska tjetër. Dëvërtimin dhe qanë ka qenë shumë i pamujtë. I shkojnë pozharë, faton me mjetet dhe tash faton i kom 2 djemë në ndomë, i kom shef me një shpi, në do gjanë në shpi një asim aradime. Not, tash më vynë një laqë, më vynë barna, më vynë fashë, edhe tash me i trajtu që është mujnë. Nuk kanë banu as 3 orë, janë arë me patike, me tesha, me veshje, me fasho, edhe 5 dite, e dera një ditë sotit një go bashkë. Të tëtë plët 23 vjetë. Ajo është, sot mesin e bura mlajtë kombit, e di që fizikisht në mungon edhe nuk është ma me ne, por mos harroni se veprat e saj kanë me metë përritësisht. Lavdi Fitnetës, lavdi gjithë atyre që do t'i bashkohet, falem shumë.